Përshëndetje sërish të gjithëve, zonja dhe zotrinj, jeni duke ndjekur ABC Live në këtë pjesë të tretë. Dhe marshkas nga informacionet apo zhvillimet që po qarkullojnë së fundmi që kanë bënë me marrëveshjen e detit që kemi me Greqinë. Para pak ditësh ka pasur një vizitë zyrtare në vendin tonë, pra në Tiranë, ministri i jashtëm grek Nikos Dendias, ku është rrisjell sërish në vëmendje. Kjo pasuar edhe nga deklaratat e presidentit Meta më pas në lidhje me këtë çështje. Dhe për të folur, për diskutuar dhe për të analizuar më gjerë, kam në studio zotin Osman Metalla, që është pedagog dhe ekspert detar, pedagog në fakt në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës. Përshëndetje dhe mirë se vjen. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën tuaj. Është kënaqësi dhe më pak që do të analizojmë dhe të sqarojmë ndoshta edhe për publikun e thjesht se ku qëndron problemi në gjithë këtë fshinjësinë tonë me Greqinë. Duket sikur u rikthye sërish në vëmendje çështja e detit me Greqinë që pas vizitës zyrtare të ministrit jashtëm grek Dendias në Tiranë. Edhe pastaj do të ndalemi edhe tek interpretimi që është bërë deklaratave dhe ato që kanë pasur më pas nga ana e presidentit Meta. Në vijat të përgjithshme, marrëveshja e detit me Greqinë, nisur që nga 2009-ta që pastaj u rrëzua nga gjykata kushtetuese, mund ta përmbledhim se ku konsiston marrëveshja dhe në çfarë pike faze jemi tani? Së pari duhet të them që çështja e marrëveshjes detare ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Greqisë në të shumtën e saj është keq përdorur, në fakt është politizuar së tepërmi dhe kjo nuk e ka bërë asnjë nder kësaj marrëveshje, por vetëm se e ka futur gjithmonë në kalendra, e ka futur gjithmonë në rrugë pa krye. Secila palë politike është munduar ta shfrytëzojë politikisht këtë lloj marrëveshje. Natyrisht, kjo është një çështje me sensibilitet jashtëzakonisht të lartë, pasi këtu bëhet fjalë për territore, bëhet fjalë për interesa kombëtare, dhe natyrisht këtu gjithë secila palë politike në vend që të ulet, të bashkëpunojë, tregon gishtin ndaj palës tjetër, duke i thënë që ju e shitët, ju jeni tradhtarë e kështu me radhë. Në fakt, kur flasim për delimitim, kur flasim për ndarje të hapësirave detare ndërmjet dy vendeve, unë mendoj që kjo është një gjë, është një përgjegjësi shumë e lartë, është një përgjegjësi historike, pasi delimitimi apo ndarja e hapësirave detare nuk është një gjë e cila ndodh dhe përsëritet çdo 4 vjet, çdo 8 vjet apo çdo 12 vjet, sa të jetë një majorancë të pushtet. Bëhet një herë dhe qëndron për të gjithë kohën. Ndaj dhe përgjegjësia është jashtëzakonisht historike, është përgjegjësi e shtuar dhe kjo kërkon një përgjegjshmëri politike të gjithë klasës politike, qoftë pozitës, qoftë opozitës. Le të shikojmë pak se ç'ndodh në kampin tjetër, në kampin grek. Mund të kenë debate të panumërta në parlamentin e Greqisë. Kur vjen çështja të diskutohet, çështja e delimitimit apo e ndarjes së hapësirave detare ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Greqisë, po të shikosh atje ka një lloj unisoni, ka një lloj qëndrimi unik, pozit-opozit, mas edhe kisha greke është e përfshirë dhe gjithë bashkë janë domethënë në një interesat e vendit tyre. Janë në një linjë dhe natyrisht mbështesin interesat e vendit tyre. Në fakt, këtu ndodh domethënë një keq përdorim jashtëzakonisht i madh i kësaj çështje. Për të ardhur më tej pastaj me historikun e curisë negociatave ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Greqisë. Sigurisht në vitin 2009 ne patëm një palë negociata, u prodhua një marrëveshje e cila sot nuk përbën më referencë. Ajo marrëveshje natyrisht për vetë faktin që gjykata kushtetuese e atakoi, e goditi në disa pika të rëndësishme, tregoi që nuk ishte marrëveshja më e mirë, nuk ishte marrëveshja që përfaqësonte interesat e shqiptarëve, nuk mbronte pra siç duhet të drejtën e shqiptarëve dhe nuk prodhonte atë ndarje të drejtë dhe të ndershme. Duhet kuptojmë edhe një gjë në këtë histori. Nëse ne sot diskutojmë, nëse ne sot debatojmë, nuk debatojmë për të cënuar njërin apo tjetrën palë. Ne sot debatojmë, diskutojmë, ngrem shqetësime pikërisht për të arritur atë që quhet ndarja e drejtë dhe e ndershme. Po, as çështja e interesit kombëtar nuk po na bën gjithëve bashk pak të sigurisht nuk na ka bërë bashk. Po ta shikosh, domethënë, edhe për këtë çështje ka një ndarje të jashtëzakonshme. Domethënë, fakti më skandaloz është që ngrihet presidenti i Republikës dhe ndihet i anashkaluar, ndihet i painformuar. Pra imagjino opozita që është pas një lloj pushteti. Pra kur presidenti i Republikës, që është institucioni më i lartë, është institucioni që jep, lëshon plot fuqishmërinë e grupit negociator, nuk informohet se çfarë ndodh. Unë mendoj që kjo është një situatë absolutisht për te normale dhe në asnjë shtet me pak demokraci nuk mund të ndodhë një gjë e tillë. Përpos të tjerave që jo presidenti i Republikës, por në të tilla situata duhet të informohet, duhet të di opinioni publik se çfarë ndodh. Nuk e di nëse para pak vitesh keni ndjekur për shkakun situatën në Kroaci dhe pra ndërmjet Kroacisë dhe Slovenisë ka qenë një çështje për Gjirin Piranja,
Dhe praktikisht debatet, diskutimet kanë qenë shumë publike. Domthonë kishte një pjesëmarrje, kishte një pjesëmarrje të gjithë klasës, le të themi politike, kishte pjesëmarrje të akademikëve, kishte pjesëmarrje të ekspertëve në dhënien e mendimeve dhe në trajtimin e të gjitha gjërave. Tani duke qenë se kemi pasur precedent të tillë që kemi pasur grupin negociator për marrëveshjen e 2009-s dhe që është nul pasi e ka rrëzuar gjykata kushtetuese në 2010-ën. Sa herë që kemi ngritjen formimin e këtyre grupeve negociatore, referuar dhe këtij rasti, ne gjithnjë marim ekspert që realisht, sepse me sa duket tu ka rezultuar e kundur, ta, për deri sa gjukat e kushtetuese ka gjetur shkelje, ka gjetur që nuk janë, ka gjyra që nuk janë në interesin ton kombëtar, dhe kështu e ka rëzuar. Sa ja vëm ne veshin ekspertëve detare, ekspertëve të fushës për ta studiuar dhe ai që i dimir ka përshqipet dhe nenet e konventave apo të organizatave ndërkombëtare? Unë do thoja që absolutisht këtu fillon dhe një nga problemet më kryesore të dhënjes së peshës së duhur kësaj marrëveshje kaq të rëndësishme. Në fakt, po të shikosh përbërjen e grupeve negociatore, në grupet negociatore kryesisht janë titullar institucionesh. Imagjinoni pak, një titullar institucioni ka përgjegjësinë për menaxhimin e institucionit të tij full time dhe do të merret part time për interesat tona kombëtare. Kjo është shumë e rëndë. Kjo është shumë e rëndë. Domethënë, shikoni pak se ç'vëmendje, ç'peshë i ka dhënë qeveria e Shqipërisë grupit negociator. Po qen thjesht formalisht. Si mundet domethënë që një titullar i cili është i angazhuar full time në menaxhimin e institucioneve, për shembull drejtori kufirit. Sigurisht ne jemi një vend që kemi probleme të emigracionit. Drejtori doganave, ku e diun titullar të institucioneve tjera, absolutisht unë nuk kam, pra nuk kam asgjë me pozicionin e titullarit, por unë kam shumë me kohën, kam shumë me profesionalizmin, kam shumë me dedikimin, me njohurit, që duhet pa tjetër të ketë një ekspert për të futur dhe për të bërë pjesë e grupit negociator. Sa negociator ka qenë për të mos, tashi, është bërë transparenta ajo? Nuk e mbaj mend numrin e sakt, 12 apo 13 negociator, po nuk jam i sakt në numrin që po them. Po, pyetja është, më e mirë është, pyetja është, në qoftë se ne kemi, do me thënë, titullar të institucioneve, në përbërje të grupit negociator. Po të shikojmë pak edhe stabilitetin që ka pas administrata shqiptare, dhe me thënë një titular mesatarisht që ndronë 1.5 deri në 2 vite në detyrë. Dhe në momenti që hiken nga detyra, hiken edhe me gjithë, le themi, backgroundin e negociatave që ka zhvilluar deri në atë moment. Pra, ne kemi një administratë paqëndrueshme në këtë kontekst. Atëherë, pse duhet të kemi pa tjetër titularët? Apo shkojmë me idenë që në Shqipëri, dhe me thënë, të gjitha gjërat i din njëshi dhe të gjitha gjërat i vendos njëshi dhe mendojmë se edhe në administratë dhe në drejtori të caktuara njëshi duhet i bëjë dhe duhet i di të gjitha, absolutisht jo. Për më tepër, e përsëris, grupi negociator nuk mund të jetë grup i cili punon part-time. Kjo është një çështje historike, është një çështje jashtëzakonisht e rëndësishme, është një çështje e cila sigurisht vendos të ardhmen e Shqipërisë në raport me fqinjin tonë jugor që është Greqia. Por të mos harrojmë dhe një tjetër, unë e kam përmendur një gjë të tillë. Shqipëria nuk është se ka vetëm këtë delimitim, nuk është se ka vetëm këtë ndarje të hapësirave detare me Greqinë. Mos harrojmë që ne kemi domethënë të pandar, pra nuk kemi një vi përfundimtare të kufirit ndërmjet Shqipërisë dhe Malit të Zi. Atëherë, kjo tregon që Shqipëria ka nevojë të ndërtojë një ose të ngrej apo të investoj në përgatitjen e një grupi të mirë ekspertësh për të marrë dhe për të trajtuar çështje të tilla. Në qoftë se ne do shkojmë pra gjithmonë me ekspert part-time, dhe unë i quaj ekspert part-time ata, pasi vetëm në ditët që kanë për të bërë mbledhjet e negocimit apo takimet e negocimit, do lëm punën e tyre dhe do shkojnë atje. Nuk janë marrë, domethënë, nuk është, unë besoj se nuk kanë patur kohën e dur, nuk i paraqitoj. E kuptoj këtë rezervë tuaj. Absolutisht, unë mendoj që kjo përbën një handikap jo të vogël. Që është rikthyer në vëmendje. Tani Greqia, fqinji jon jugor. Duket sikur nuk ka shumë marrëdhënie të mira me fqinjtë e saj përreth. Nisur këtu nga marrëdhëniet me Turqin, nga marrëdhëniet me ne, marrëdhënien me Maqedoninë e Veriut ku detyruan ndryshimin e emrit dhe Maqedonia ka probleme të tjera me Bullgarinë, po gjithsesi. Problemet me shtetin tonë të paktën disa, po kjo për cilën jemi duke diskutuar dhe sot për detin. Tani ç'ne Greqia në parlament i lind ideja për të zgjeruar sërish me 12 milje. Nëse mund ta themi dhe nga ana juridike dhe se si funksionon për pjesën e zbatimit të neneve të konventave Montego Bay apo organizatave ndërkombëtare për çështjen e drejtës së detit. Një shtet ka të drejtë që të zgjerohet 6 deri në 12 milje kur?
Atëherë, në bazë të nëni 3 konventës, çdo shtet i lindet drejta që të ketë një det territorial deri në 12 milje nga via bazë. Natyrisht, si të gjitha shtetet tjera, dhe Greqia e ka këtë drejt. Pyetja është, pse nuk e ka bërë Greqia një gjë të tillë në momentin kur ka ratifikuar konventën e Montego Bay-it. Greqia e ka ratifikuar këtë konvent në vitin, diku në vitin 95, dhe në momentin që ka depozituar pra instrumentin e ratifikimit, ka nënshkruar konventën, ka deklaruar gjërsinë e detit territorial për 6 milje. Dhe ka patur një arsye pas, pse e ka bërë këtë gjë. E ka bërë këtë gjë për faktin se Greqia dhe Turqia kanë shumë probleme të ndarjes së hapësirave të tyre detare. Dhe Turqia, në momentin kur Greqia ka bërë depozitimin, pra nënshkrimin e konventës dhe depozitimin e saj për gjërsinë e detit territorial, Greqia ka vënë një rezervë aty. Ka thënë në çdo moment Greqisë i lindet drejta të bëjë zgjerimin nga 6 në 12 milje. Pra është e drejtë e shtetit bregdetar dhe unë nuk i hyj kësaj pjese. Pse nuk e ka bërë? Nuk e ka bërë sepse Parlamenti turk i asaj kohe ka autorizuar qeveritë të gjitha kohërave që nëse Greqia bën tenton apo bën fakt zgjerimin e detit territorial sigurisht në pjesën që ata kanë patjetër në pjesën lindore të jug. Nëse kalon nga 6 në 12 milje atëherë automatikisht kalojnë në kazus belli. Pra Greqia dhe Turqia kalojnë në gjendje lufte me njëra tjetrën. Pasi cënohet direkt, pra më fal, konsiderohet direkt cënim i territorit të shteteve. Dhe pikrisht për këtë qëllim, domethënë, është bërë kjo klauzol. Dhe Greqia në fakt nuk është se ka tentuar të bëjë zgjerimin në krahun tjetër. Bëri zgjerimin në krahun pra në jonin verior, në pjesën që ndan det territorial me ne. Duhet përmendur dhe fakti që Greqia është një shtet i cili ndan det territorial vetëm me dy shtete, pavarësisht se kufizohet në hapsirën detare me disa shtete, det territorial ndan vetëm me dy shtete, dhe janë pikrisht Shqipëria dhe Turqia. Fakti që tentoi, fakti që insistoi, fakti që përshpejtoi të gjitha procedurat për të bërë këtë lloj zgjerimi, natyrisht unë nuk besoj se është përtej dhe interesave që ka në krahun tjetër. Është më shumë krimi një precedenti për ta dhe natyrisht përdorimi këtij precedenti në një të ardhme, qoftë kjo sado qoftë largët, sigurisht që është problemi tyre. Që ata kanë, nuk e përdorin me Turqin sepse Turqia ka reaguar ndryshe dhe ajo që unë dua të them është pikrisht fakti. Sigurisht Greqia ka strategjitë e veta dhe e din se çfarë bën me interesat e saj. Në momentin kur Shqipërisë i cënohen interesat e saj, Shqipëria nuk mund të rrijë indiferente. Në fakt, ajo që ka ndodhur është fakti që ne kemi qëndruar indiferent ndaj këtij zgjerimi. Natyrisht ne nuk e ndalojmë dot Greqinë që të bëjë deklarimet e saj, por ne duhet të reklamojmë cënimin që ky zgjerim i bën atyre hapësirave për cilat Republika e Shqipërisë pretendon. Pra ne, në momentin që jemi në negociata, se cila palë ka pretendimet e veta, dhe në momentin që ne kemi pretendimet tona, dhe këto pretendimet tona mbi vendosen me këto lloj zgjerimi, atëherë Republikës së Shqipërisë minimalisht i lindet drejta që të bëjë një notë apo një rezervë pranë sekretariatit të përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara. Një gjë e tillë nuk është bërë, madje është bërë e kundërta, është bërë pikrisht ajo që është thënë se ky zgjerim nuk na cënon. Pra, edhe në qoftë se në nesër do të kemi një pretendim dhe do të shkojmë para një trupe ose një pale të tretë, pra një gjykate ndërkombëtare, sikur s'është folur shumë për gjykatën e Hagës. Çfarë ndodh? Gjykata e Hagës këto deklarime nesër ti merr të mirë qëna dhe natyrisht ti humbet ose minimizon shanset tua për pretendimet që mund të kesh nesër. Dhe kjo është një gjë shumë e dëmshme për atë çka ne presim edhe në outcome-in apo në rezultatin që do të prodhojë, domethënë dofta, nëse do të shkojmë përfundimisht në Hagë, edhe vendimi që do të nxjerrë gjykata e Hagës. Tani, këtë të drejtë që ka Greqia që ka parashikuar për të zgjeruar 6 deri në 12 milje, është për vendet fqinja apo ato ball për ball, kur është distanca më pak se 24 milje që kërkohet një marrëveshje mes dy vendeve fqinja apo jo? Sepse nëse është më tepër se 24 milje, kjo përfshihet, ky përfitim i Greqisë përfshihet automatikisht. Atëherë, si kurse e thash, Greqia bën deklarimet e saj. Praktikisht det territorial Greqia ndanë vetëm me Shqipërinë dhe me Turqinë. Po të shikojmë dhe në konkludimin që Republika e Greqisë dhe Republika e Italisë kanë përfunduar së bashku në marveshjen e ndarjes hapsirave detare,
Pikrisht për këtë çështjen e detit territorial aty kanë bërë një klauzolë ata. Në qoftë se do të ishte deti territorial 12 milje, italianët do të cënoheshin sepse është një specie që quhet gaforia e kuqe, domethënë dhe peshkatarët italian janë të interesuar për atë lloj specie, ndërsa peshkatarët grek nuk janë dhaq të interesuar. Dhe pikrisht në qoftë se do të vendosej përfundimisht domethënë 12 milje detare dhe në krahun perëndimor të Korfuzit, atëherë kjo do të ndalonte peshkatarët grek, se tash marrveshja e detit është një marrveshje e cila përfshin të gjitha interesat brenda. Përfshin interesa ekonomike, peshkimi, burimore, gjithçka. Dhe natyrisht domethënë po të lexosh më falni konventën e detit janë të gjitha të përshkruara, pra të gjithë mënyrat, të gjithë burimet, të gjithçka, si duhet menaxhohen, si duhet ndahen e tjerë etj. Të përcaktuara në atë konvent. Dhe pikrisht për këtë arsye, domethënë, pala greke bërë një rezervë, domethënë bërë një lëshim, duke i dhënë të drejtën peshkatarëve grek për të gjuajtur deri në 6 milje nga bregu grek, edhe për këtë specie të veçantë. Pra shikojmë se si, domethënë, këtë lëshim? Pala greke. Por sigurisht duke pretenduar që ka shtrirë detin territorial në 12 milje, por në fakt shfrytëzimi i burimeve ekonomike nga ana e peshkatarëve grek vjen deri në 6 milje, pra edhe në një fashë prej 6 miljesh të detit territorial grek. Kështu që de facto i bie që edhe në atë krah Greqia nuk është se e ka zgjeruar vërtet me 12 milje. Domethënë, këto janë lojra diplomatike, janë teknikalitete që ata i përdorin. Sa herë që diskutohet kjo çështje e marrëdhënies me detin, çështjen e detit, jo të ndale vetëm për një ndërhyrje të vogël, zoti Metalla, kur thuhet dhe pasqyrohet në media që do vi Greqia, do na marrë detin, po do vi do na shfrytëzoj burimet tona, jo po nafta, gazi, apo për pjesën e peshkimit, dhe çdo gjë tjetër që mund të shfrytëzohet. Në këtë pretendim për kaq milje sa kërkon Greqia, në këtë zonë që pretendohet për ta marrë ajo, çfarë ka? Atëherë, të paktën në bazë të disa studimeve, unë nuk është se jam në dieni të plot dhe nuk mund të flas me kompetencën e plot, pasi nuk është fusha ime, nuk është fusha ime dhe sigurisht ne duhet të flasim me përgjegjësi për atë çka si thua deklarojmë. Unë di që të paktën në informacionet publike që janë bërë në media, domethënë zona është me rezerva të mëdha burimore, kryesisht të gazit dhe të naftës, por natyrisht dhe rezervat peshkore janë prezent, por dhe burime të tjera, dofta gjetje arkeologjike, dhe gjitha këto përbëjnë pasuri kombëtare. Dhe natyrisht është në interesin e të dy shteteve që ndarja e këtyre hapësirave detare të përfundojë dhe natyrisht secili shtet në domenin e vet, natyrisht të marrë më të mirën e mundshme të shfrytëzojë burimet ujore, nënujore, pra të shtratit detit dhe të nënshtratit detit, dhe natyrisht të gjitha këto në fund të ditës prodhojnë ose gjenerojnë të ardhur ekonomike për secilin prej vendeve. Por sikurse e thash, të gjitha këto probleme që janë lënë pezull, të gjitha këto probleme që nuk janë të sqaruara, kanë bërë që ky delimitim të bëhet një histori, domethënë, e gjatë. Nuk është shqetësim që është histori e gjatë, sepse praktikisht historitë e delimitimeve edhe ndërmjet vendeve të tjera kanë shkuar pa diskutim. Çdo nxitim në fund të fundit është në kurrizin ton, është në dëmin ton. Dhe po të shikosh pala greke gjithmonë është presuese për të përfunduar sa më parë një marrëveshje të tillë. Natyrisht, përpos interesave të drejtë për drejta ekonomike, pala greke ka dhe interesat e veta geopolitike, pasi natyrisht në momentin që do të përfundojë një marrëveshje me Shqipërinë, të paktën në opinionin ndërkombëtar deklaron dhe thot, ok, unë kam konkluduar marrëveshje me Shqipërinë, me Italinë, me Tunizinë, me Egjiptin, vetëm me Turqinë nuk, pra bad guy ose djali i keq në këtë rast është Turqia, nuk jemi ne. Sepse ne, ja, i kemi bërë marrëveshjet tona. Kështu që edhe ky nxitim për postë tash dhe njëherë anës, le ta quajmë ekonomike, normale, të interesave kombëtare etj. Etj. Greqisë domethënë i shton dhe peshën dhe rëndësinë e interesave geostrategjike që ka në rajon dhe natyrisht don ta përdori këtë precedent dhe për interesat e saj. Kujtë, kur vjen kjo pjesa e metodës që përdoren për llogaritjen, për ndarjen e këtyre hapësirave, kam përshtypjen se duhet të ke pasur precedent më parëshëm se çfarë parashikojnë konventat, organizata ndërkombëtare për të drejtën e detit të ndonjë shteti tjetër, për shembull Norvegjin, Finland, nuk e di, këto ndasi që dheu kontinental, toka kontinentale mund tjetë me tjetër përparësi ose prioritet nga një ishull, sepse si për fashë rrëdhimisht ka diference dhe nuk e di për çfarë shfrytëzimi dhe çdo gjë tjetër. Ne në jug, tek pjesa ku është i gjithë ky diskutimi, debati, si e kemi të ndarë?
ne nuk e kemi të ndarë dhe duham të ndarë, kjo është çështja do me thënë. Problemi që ndron pikrisht në trajtimin që i është bërë dhe i duhet bërë kësaj çështje. Së pari, do me thënë, të bësh një delimitim, unë e kam thënë dhe ripërsëris, nuk është një ushtrim i lehtë. Është një ushtrim shumë i ndërlikuar, është një ushtrim i cili kërkon ekspertizë, kërkon informacion, kërkon trajtimin e të gjithë, le të themi, kontekstit historik, kërkon trajtimin e të gjithë elementëve të veçantë gjeografik që paraqet zona e kështu me radhë. Praktikisht, unë nuk e di domethënë, por po të shikojmë dhe kontekstet historike, sot për shembull profesori Gurakuqi kishte shkruar një artikull shumë interesant në lidhje me historikun e ishujve të Korfuzit dhe Othonoj dhe Rikuzës, dhe natyrisht thoshte se si fuqitë më dha, domethënë Anglia, Franca në vitet 14, pra para pak para fillimit të luftës parë botërore, kishin përcaktuar dhe gjerësinë e këtyre e detit territorial të dy ishujve që ka qenë 3 milje. Është një faktor historik në fakt, që duhet marrë në konsiderat. Dhe shumë faktorë të tjerë. Po të shikojmë për shembull nga viti 97 e këtej, pas dëmtimit që u bë dhe rojes bregdetare ose flotës shqiptare, dhe praktikisht mungesës së anijeve patrulluese, sidomos në zonën e Sarandës, po të shikosh ka patur një rritje, një shtim të incidenteve me anijet e peshkimit. Pse ndodhin këto incidente? Incidentet ndodhin sepse anijet e peshkimit janë mësuar të shkojnë dhe të peshkojnë në zona tradicionale, pra në ato zona ku ato kanë peshkuar normalisht. Në momentin kur pala greke fillon dhe i shtyn, i thotë jo, këtu është kufirim, dhe natyrisht në atë kohë nuk kishim as roje bregdetare, pra dhe as flotë për të treguar se ku vërtet ndahen gjërat, ata në një farë mënyre dhe me thënë kanë dikuar që ose nuk i kanë lejuar peshkatarët tanë, të gjitha këto përbën fakte, të gjitha këto përbën argumenta, të gjitha këto duhen evidentuar dhe duhen zjerë dhe duhen patur si argumenta për të përdoru nga ana e palve negociatore. Pikrisht, ky është problemi që unë thashë, pasja një grupi negociator part-time, natyrisht nuk jep mundësin, nuk është fajtyre, nuk jep mundësin që ata të meren totalisht me këtë gjë. Të meren totalisht me këtë gjë. Kur flasim për efektet e ishujve, në qofë se në marveshën e vitit 2009 është bërë një gabim i madhë në këtë kontekst, sepse nuk është bërë asë një loj zbritje dhe temi efektit e ishujve, pas vitit 2009 ka pasur dhe disa precedent të rëndësishëm, ka patur vendime të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë dhe një koleg përmendi për shembull rastin e Mjanmarit me Bangladeshin, është një ishull i quhet ishulli San Martin. Në fakt, po ta shikosh, unë edhe kam shkruar edhe në le të themi shkrimet e mia që kam bërë kohë pas kohe, është një rast, po ta shikosh nga pikpamje gjeografike që ngjason shumë edhe me rastin e ishullit të Korfuzit. Pra, pozicionimi i këtij ishulli është përballë bregut të Mjanmarit dhe normalisht i ka ndërprer shtetit të Mjanmarit të drejtën për të patur hapësira detare dhe ky quhet efekti cut-off. Dhe në këtë rast, do të thënë, gjykata ndërkombëtare e drejtësisë ka vendosur që ky ishull, megjithse sipas nenit 121 përmbush kurset për të patur të tre hapësira detare, pra qoftë det territorial, qoftë zonë gjitur, qoftë zonë ekonomike ekskluzive dhe shelf kontinental, i ka dhënë të drejtën vetëm të detit territorial. Sepse ky ishull i ka ndërprer të drejtën bregut kontinental për të patur këto hapësira detare. Është rast identik siç e kemi ne me Korfuzin dhe me dy ishujt e tjerë që janë Othonoj dhe Rikuza. Në fakt, nëse kthehemi pak mbrapsht, në kohë, në vitin 2010, ne kemi vendimin e gjykatës kushtetuese. Dhe vendimi i gjykatës kushtetuese, ndër të tjera, e cek edhe çështjen e ishullit Korfuzit. Pra, duhet të shikohet, thot, vendimi i gjykatës kushtetuese, edhe pesha e dhënë ishullit Korfuzit. Nëse ne diskutojmë peshën e ishujt Korfuzit, atëherë nuk diskutohet fare. Jo, të qartësojmë çik këtë pjesë. Çështja e dy ishujve të tjerë, po. Ky efekti minimal dhe maksimal i ishujve, çfarë nën kupton? Për këtë pjesë që nëse përfshihet dhe territorial, shtetë kontinentale, gjitha të që i përmendëm. Pra, nëse një ishull, sigurisht në bazë, sikurse e thashtë, të 121 konventës, suporton jetën ekonomike, atëherë këti ishulli i lindet drejta që të ketë të gjitha zonët ekonomike. Por, në doktrinën detare, në doktrinën edhe të gjykatës, por dhe nga kontributet e ndryshme akademike të ekspertve akademikve që kanë shkruar për të tilla gjëra. Dhe në vendimet e gjykatave të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, gjenden raste kur ishujve i është hequr, i është zvogluar pesha. Gjenden raste kur ishujve i është dhënë zero efekt.
edhe zero efekt. Atëherë, të gjitha këto janë precedent, të gjitha këto raste duhen studiuar dhe natyrisht për bën një bazë të shëndosh për të rritur pretendimet e palës shqiptare në negociata me palën greke. Por, ajo që ne, domethënë në fakt, duhet të shikojmë është pikërisht fakti që askush prej nesh nuk din se çfarë është arritur në këto negociata. Askush prej nesh nuk ka një informacion minimal në lidhje me progresin që është bërë. Askush nuk e din se çfarë zotin Tsipras ta saj kohë pastaj nuk problemi, do prend. Po ky është problemi, sepse normalisht domethënë kur flasim për ndarje të hapësirave detare, ndarja e hapësirave detare nuk është një çështje politike. Sigurisht fillon me një vullnet politik. Pra palët bien dakord politikisht që ne do të ndajmë të hapësirat detare. Por për të ndar hapësirat detare duhet kuptojmë që kjo është një çështje teknike, nuk është më një çështje politike. Dhe si e tillë natyrisht që janë grupet e ekspertëve ata që duhet bëjnë ndarjen e hapësirave detare. Por le të kthehemi pak në vitin 2008 për shembull, cilat ishin deklaratat politike të bëra nga politikanët asaj kohe, qoftë nga kryeministri i Shqipërisë, qoftë nga ministri i jashtëm i Greqisë. Thuash, nëse negociatat filluan diku nga janari i shkurtit, thuaj që në prill ne do të kemi një marrëveshje. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që marrëveshja nuk është lënë më grupit negociator. Marrëveshjen e pas kanë bërë politikanët, e kanë gati dhe tani thjesht na duhet një grup negociator për ta notarizuar këtë marrëveshje dhe kaq. Çfarë po ndodh tani? Grupi negociator ka bërë disa, të paktën nga informacione le të themi publike që janë bërë nga një pjesë e cili grup negociator? Ku ti referon? Grupi negociatori i dytë, domethënë pra i vitit 2008. Mendohet që ka bërë disa progrese, qoftë në përsaktimin e vijës bazë, pra në rëllin të akord në përdorimin e vijës së drejtë bazë për bregdetin shqiptar. Qoftë dhe për disa le themi detajet të tjera teknike, unë nuk jam dhe nuk e kam të informacion. Natyrisht do të ishte mirë që ta kishim të informacion sepse edhe diskutimi ju do të ishte më i mbështetur në argumenta. Problemi që ndron, edhe pse ka patur disa avancime, menjëherë kryeministri shqiptar dhe kryeministri grek deklarojnë që çështja do të kalohet në gjykat ndërkombëtare. Dhe çështja kalohet në gjykat ndërkombëtare pa deklaruar në asnjë moment se cilat janë problemet që ne do të trajtojmë në gjykat ndërkombëtare. Sepse në gjykat nuk shkohet thjesht. Po pretendimet e palëve? Po pikërisht pra, këtë po them. Nuk ka pretendime palësh. Pra ne po shkojmë në gjykat ndërkombëtare, i themi gjykatës tani, nëse ndajmë, ne nuk e ndajmë dot dedin, lutem hajdeni, na ndani çik, ku e kemi ne, ku e kanë ata dhe mbarojmë punën. Nuk është kështu. Dhe nuk veprohet kështu. Palët përpara sa të shkojnë në gjykat, natyrisht duhet bëjnë së pari duhet bëjnë një vlerësim të situatës, të shanseve. Duhet shikojnë pra kush janë avantazhet tona. Palet, cilët janë? Njëse ata që kanë rregull me të vetë. Pala greke i ka bërë publike deklarimet e vet. Ju keni parë ato hartat që kanë nxjerrë ato dhe me vijat mbi ishullin Othonoj dhe Rikuza. Ato janë pretendimet e grekëve. Pra grekët shtrihen 12 milje mbi Rikuzën dhe 12 milje mbi Othonojin. Dhe po ta shikosh nëse do ta masin detin territorial nga bregu verior i Korfuzit, qërësia detit territorial grek në ishuj shkon gati 24 milje det territorial. Dhe kjo është absolutisht disproporcionale dhe ky është efekti që ka prodhuar zgjerimi i detit territorial nga 6 në 12 milje. Po ata deri në 24, por ne derisa arrim. Ne nuk kapim 12 sin aty, sepse normalisht ato shtyhen në drejtim të veriut, kurse ne shkojmë në drejtim të perëndimit në këtë rast dhe natyrisht ne cënohemi dhe prandaj kemi thënë që ne cënohemi në zgjerimin e detit territorial grek. Nuk mund të marrin ata ishujt që janë të mbivendosur njëri pas tjetrit, pra po të shikosh kemi një palosje të dy fish të detit territorial, pikërisht për shkak të pozicionit gjeografik të ishujve Othonoj dhe Erikuza. Por nga ana tjetër, edhe nëse i referohemi vendimit të gjykatës kushtetuese, vendimi i gjykatës kushtetuese thotë ishujt grek, Othonoj dhe Erikuza nuk kanë marrë peshë të plot. Dhe kërkon që ne të shikojmë dhe të diskutojmë dhe peshën që duhet ketë ishulli mëm, ishulli madh, ishulli Korfuzit. Në asnjë diskutim nuk është shprehur asnjëherë pretendimi i palës shqiptare për efektet që duhet ketë vet ishulli i Korfuzit. Dhe absolutisht që duhet ketë domethënë kufizime, sepse normalisht çfarë ndodh? Pozicioni i ishullit Korfuzit në fakt ka ndërprerë të drejtën e shtetit shqiptar për të patur përtej detit territorial zonën ekonomike ekskluzive, që është një zonë e cila shfrytëzohet për qëllime kryesisht ekonomike, doganore etj. Etj. Dhe në qoftë pra në bregun perëndimor të Korfuzit, gjersia e detit shkon mbi 12 milje, pjesa përtej detit territorial në fakt duhet ishte
pretendimi palës shqiptare, nuk them se i përket palës, ne duhet pretendojmë, por ne nuk i kemi bërë të qarta asnjëherë këto pretendime. Dhe ky është problemi kryesor. Atëherë, ne do shkojmë në gjykatë ndërkombëtare. Pyetja parë është prapë, çfarë do i kërkojmë gjykatës? Kush është çështja që ne nuk kemi rënda? Në gjykatë shkohet pasi grupet negociatore janë ulur, kanë diskutuar, kanë debatuar, kanë ngritur argumenta, kanë pritur argumenta nga pala tjetër, nuk kanë rënë dakord në fund të diskutimeve, atëherë për të fakti që çështja është çuar në gjykatën ndërkombëtare të Hagës, kjo i revertis Greqisë, se ne me sa duket, por deri sa s'kemi shfaqur asnjë lloj pretendimi. Deri tashmë ne kemi parë vetëm pretendime të palës greke. Sikur se e thash, pala greke do të ngaqen shumë e qartë, shumë profesionale në kërkesat e veta, ata dinë ti mbrojnë interesat e veta, ne rrim dhe shohim ata si mbrojnë ata interesat e veta. Ne nuk kemi një vij të pretenduar. Kush është vija e pretenduar nga ana e palës shqiptare? Ne nuk e kemi një të tillë. Ne nuk kemi një pretendim në lidhje me peshën që duhet kenë ishujt. Nuk e kemi bërë një të tillë. Ne nuk kemi kundërshtuar ose nuk kemi paraqitur rezervat tona në lidhje me përfundimin e marrëveshjes së ndarjes së hapësirave detare ndërmjet Republikës së Greqisë dhe Republikës së Italisë. Mos harrojmë që nëse ne do të arrim të kufizojmë peshën e ishullit Korfuzit dhe pa diskutim dhe peshën e dy ishujve të tjerë, dhe ky duhet të jetë pretendimi ynë. Atëherë i bie që ajo hapësirë e ndarë afër pikës treshe, pikës ku bashkohen të tre vende, domethënë në ndarjen e hapësirave detare, pjesa perëndimore pra e hapësirës së zonës ekonomike ekskluzive, normalisht do të ishte pretendim i palës shqiptare. Ne sot këtë gjë e kemi të ezauruar, sepse kjo hapësirë është ndarë ndërmjet Italisë dhe Greqisë. Dhe ajo që ka ndodhur, ose më saktë, ajo që nuk ka ndodhur, është fakti që Republika e Shqipërisë nuk ka bërë asnjë rezervë pranë Kombeve të Bashkuara për këtë marrëveshje. Minimalisht, Republika e Shqipërisë, duke qenë se është pal interesi, mund të ishte e ftuar edhe si vëzhgues në tryezën e bisedimeve ndërmjet Italisë dhe Greqisë. Sepse ka, interes, absolutisht. Absolutisht, ka qenë kryesisht e neglizhuar, kryesisht e lënë jashtë këtyre e ignoruar, dhe natyrisht dhe informimi palës shqiptare është bërë nga deklarimet, domethënë, e dërguara në OKB ose nga media greke. Pra, ne kemi qenë jashtë këtij interesi që në fakt është interes dhe i yni. Kështu që të gjitha këto në fakt çfarë bëjnë? Të gjitha këto bëjnë që ne të ndihemi jo të sigurt, të ndihemi jo shumë optimist për rezultatin që ne presim nga vendimi i një gjykate ndërkombëtare. A është dërguar çështja në gjykatë? Në fakt, për sa i përket procedurave të dërgimit në gjykatë, unë nuk mendoj se çështja është përfunduar këtu. Jemi vetëm në deklarimin politik të dy kryeministrave, por që të shkohet në gjykatë natyrisht ka një procedurë të përcaktuar. Palët natyrisht duhet të marrin vendimet përkatëse politike në institucionet e tyre, përfshirë presidentin, parlamentin, dhe pasi të bien dakord, natyrisht bëjnë deklarimet për njohjen e juridiksionit të një gjykate të caktuar, që mund të jetë gjykata e Hagës, mund të jetë gjykata e arbitrazhit, apo një tribunal tjetër, sikurse e parashikon konventa e detit, dhe pasi bien dakord për këtë pjesë politike, paraqesin dhe pretendimet e tyre. Dhe më thënë, në gjykati shkon me një pretendim të caktuar, mund të shkosh me një vijë të synuar, mund të shkosh me çështje të caktuara, pyetje të caktuara për shembull për efektin e ishujve, apo për mosdhënien e asnjë lloji efekti të shkëmbit barketa që ne shpeshherë gabimisht e quajmë ishull, se nuk është ishull. Është për shkak baticave zbaticave. Është një shkëmb, ja sa kjo tavolina që jemi ne këtu dhe më shumë nuk duket se sa duket, domethënë. Shpeshherë anijet e godasin sepse është i padukshëm, pra anijet e vogla që nuk. Po, besoj jemi bashkë në tjetën pikë që është mirë që të nisim nga punat, punojmë në interesin ton kombëtar, në mënyrë që të shkojmë edhe kur shkojmë në gjykatën ndërkombëtare të Hagës, të shkojmë me disa pretendime, synime që ne duam të arrijmë dhe më e rëndësishme, siç ju edhe e evidentoni, që kjo çështje të mos shihet nga ana politike një dhe që në grupet negociatore të jenë ekspertë dhe jo krer institucione që vinë dhe ikin. Nëse janë ekspertë shumë mirë dhe krerët mund tjetë. Jo, absolutisht, pa i paraqituar. Por, çështja është, grupi negociator nuk mund tjetë partaj. Grupi negociator ka një përgjegjësi të shtuar historike. Grupi negociator duhet tjetë struktur dhe financuar me pagë, në mënyrë që ai, domethënë, të jetë full time dhe të bëjë punën ashtu siç duhet,
jo thjesht për të bërë disa takime dhe kaq. Ne shpresojmë që kjo bisedë bash, zoti Metalla, do të kishë shërbyer sado pak për të shkuar jo në vesh të shurtët. Unë doja që diskutonin përveç marrëveshjes me Detin edhe marrëveshjes me Greqinë, po edhe për portin e Durrësit, po besoj për shkak minutazhit do të kemi mundësi herë tjetër për ta diskutuar në studio, kështu që ftesa është e hapur të presërisht. Shumë faleminderit për sot. Ju faleminderit shumë. Faleminderit juve. Dashur miq, përfundojmë ABC Live për ditën e sotme. Ju rikujtoj që për çfarë do diskutuar për gjatë 3 orësh dhe për çdo informacion të fundit, ju mjafton klikoni në faqen e abcnews.al. Ju përshëndes, sërish takim ditën e nesërme në orën 11 dhe deri atëherë miru takofshim. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.